Në momentin që në flasim pas mbylljes, më themi të fjalës së tyre në kuvënd, ku duket se dhe takimi zyrtar me zy qeverive ka përfunduar dhe do tjetë edhe një drek pak më vonë. Çfarë bashkon dhe çfarë largon sot Shqipërinë dhe Kosovën? Shqipërinë dhe Kosovën i bashkon gjithçka dhe i largojnë politikanët. Shqipëria dhe Kosova duke qenë pjesë një kuadri strategjik perëndimor, duke qenë pjesë një zone gjeopolitike të përbashkët, por duke pasur edhe ato që janë edhe më të ngushta të përbashkëta, historinë, etninë dhe kulturën, gjuhën dhe gjithçka tjetër, atëherë duke pasur mundësinë që të shfrytëzojmë këto gjëra, ne do të mund të ishim ndoshta edhe një fuqi rajonale, një kuadër me kompetencë rajonale, mirë po gjë, këtë gjë nuk është duke shfrytëzuar dhe këtë është duke shfrytëzuar Serbia për neve, apo Slavet për neve, thënë më mirë. Sepse kanë arritur mjaft mirë që ta bëjnë një përçaj dhe sundon ndërmjet vetë shqiptarëve. Kosova dhe Shqipëria, dhe sidomos Shqipëria është duke pasur një bregdet të gjerë, futët në kuadër të Rimlandit, që përbën një pjesë strategjike shumë të rëndësishme për NATO-n dhe gjithë rajoni jonë është pjesë e Rimlandit, duke pasur parasysh që përveç Rimlandit është edhe Heartlandi, zona zemra e tokës ku përfshin Evropën lindore, atëherë ne nuk po arrim që interesat tona shqiptare dhe t'i bashkojmë me interesat perëndimore dhe t'i shtyjmë përpara. Jemi bërë një shtet ose jemi bërë shtete ku përplaset gjeopolitike, po na përplasin edhe neve, në vend që ne shqiptarët përplaset gjeopolitike të shfrytëzojmë për interesin e shqiptarëve.